Po rri Qa pra. të bëjnë qoshe me ty unë? Ta them Qa unë të atje bëjnë të ty me qoshjes, ty ta them këtu. Hajde një qoshe me mua S'jam. të dy, hajde. S'jam nga ata të qosheve. Nga ata të qosheve e ti që Ti je- ti je- ti je nga to- ti je nga to të ballit. Ti je nga to të ballit. Ti je nga to të ballit. Ti je nga to të ballit, Stenaldo. Unë jam nga ato të ballit djersitur. Ndiz mikrofonin. Jo, s'mund ta them atë. Okej. Ti, po ti aq men ke, pra ne flet ashtu. Pa e kupton Stenaldo që po të ngushtot Ta rrethi. kam vendosur. Jo, rrethin s'më ngushtohet asnjë. Po. Rrethin tim e kontrolloj. Prandaj unë. po reagon që me mëngjes, kena hapë syt akoma. Vetëm unë e kontrolloj rrethin tim. Yes. S'më ngushtohet. Vetëm unë. Po reagon që me mëngjes se s'kena hapë syt akoma. Vetëm unë kontrolloj rrethin tim. Patjetër. Se ka rreth apo ishte pjesë e një rrethi? Ka edhe rreth, ka edhe qark. Kejsi, rregullo mikrofonin. Është ajo kënga. Ka dhe skuta dhe Rrumbullak cepa. rrugës bardhyl nga Skuta- Çamlliku ke Skuta e Selvia. cepa ku ti Çunat kurse kanë gjendesh rrugë sa lezet nga në pjesën pas dërmuese të kohës tënde duke Ka thurur, rreth, qark, ka edhe rajonale. duke thurur Ka diçka. dhe Komplet komunale, rajonale. ka dhe komunale. A ja, pa pasaj, për rajonalen dakorcohen. Për rajonalen dakorcohen. Aty po. Ka dhe Rajonal komunale, komplet. mos harro. Jo, krahasimisht ti je një IC. Krahasimisht. Po. Absolutisht. Ti je rajonal, komplet. Jo, unë Po, unë jam them vura tjetër komunal, njeriu më atë mirë. term. Du, gotat nalt, Unë kam tjetër pasion. gotat nalt. Unë kam pasion tjetër. Pasioni nalt. im është ajo gjëja që i hypën dhe fluturon. E parasysh? Jo ajo, Gotat nalt. jo ajo që ecën ti me shina. Megjithatë, po që se ndodh ajo që ti del, Fluturon do ta shpejt. bëj atë këngën se s'bën. Fluturon shpejt me atë që është lart. Shumë shpejt. Mm. Domethënë dy fishi i ICS tënde. Po pra, po Dy fluturon shpejt dhe mund të dalësh nga linja. Fishi, jo, s'del nga linja, vetëm ai s'del nga linja. Ai ka linjë në çdo linjë. Del, del. Ju dili nga linja. Ju Po, për nuk- një gomë të gabume e dini që dini nga linja. Ne e para e punës nuk kena goma herë si fillim. Keni, jo, keni. Po s'janë goma ato. Keni. Pa çën se ka rrota. Po, vetëm atë mos e thuaj se Rrota. vetëm atë mos e thuaj se një gabim i vogël i Prandaj asaj nuk e tjetrës. thash, prandaj nuk e thash atë, se e mundova, po me që ti ma nxorre kështu. Po s'nxorë gjë unë. Fluturon shpejt thash. Jo, e nxorre. Kurse ti e nxorre. the një gomë e gabuar E del nga nxorre. linja. Po pra, më detyroj me thon rrotë, se s'kam çfarë bëj tjetër. Po rrota më nuk ka rëndësi. rrota, Një rrotë e gabuar del nga linja apo jo? Ashtu del, patjetër. Po një koordinatë e gabuar ku shkon ai? Në një aeroport tjetër. Ai Në ai një avioni aeroport jo. tjetër. Koordinatat korrigjohen shumë kollaj. Po si nuk e njeh atë fushë. S'o që është kollaj, jo. Ja, nuk e njeh ti atë fushë. S'ke Se të haberin. dalin, të dalin male Ti përballë. haberin e ke të gjesh një copë. Ë, Të dalin vend, male, të dalin male flasësh- përballë. Plako, vetëm një gjë do të them unë, se Ha, plako. ma vështirëson shumë në prime. Ha plako. Kur të flasësh kështu, jepi çik më shumë zë se nuk me zi e dëgjoj çfarë thua. Nuk kam, Mi bëj ë, veshët zë. 4x4. Po ç'a thot tash? S'kemi 4x4 ç'a. dhe prap nuk e dëgjoj çfarë. Jam i ngjirur. Nuk e dëgjoj çfarë thua më. Po jam i ngjirur ç'a. Po jo, nuk është ke zëri, ke zë. Jam i ngjirur. Nuk them të këndosh lart, unë them jepi Jam zë. i ngjirur. Jepi zë që unë të dëgjoj, sepse ke ti zë ti? flet. Unë kam, por nuk kam skuta. Po s'ke Se nuk kam cepa. ke errësira. Nuk kam cepa. Ke errësira ti. Ja, asnjë pikë errësire s'kam. Asnjë pikë errësire s'kam. Ti punon vetëm në Për errësirë. mua errësira është një koncept që nuk ekziston. Punon në errësirë ti në underground. Për mua Ha, ça je errësira, ti? për mua errësira është një koncept që nuk ekziston. Për mua nuk ka errësirë. Nuk Ishte ekziston përgjigje e fare si saktë ajo koncept. që të erdhi. Prandaj dogji. Nuk ka fare koncept. Ishte përgjigje e saktë ajo që të erdhi, pra ne të ka djeg. Ke përgjigje të saktë aty. Jo, s'ishte nga unë.